Udhëheqësi populist holandez anti-islamik Geert Wilders ka braktisur përpjekjen e tij për të bërë kryeministër, pavarësisht fitores dërmuese të partisë së tij në zgjedhjet e vitit 2023. Unë mund të bëhem kryeministër vetëm nëse më mbështesin të gjitha partitë në koalicion. Ky nuk ishte rasti. Dashuria për vendin tim dhe votuesit është më e madhe dhe më rëndësishme se pozicioni im, tha Wilders në X. Partia e tij e lirisë fitoi më shumë vota vitin e kaluar, por kishte nevojë për mbështetjen e partive të tjera për të formuar një koalicion. U pretendua se liderët e katër partive të përfshirën në negociatat e koalicionit do të mbeten në parlament. Kjo do të krijonte mundësinë e një lloji kabineti teknik të përbërë nga ekspertë. Wilders nuk do të udhëheqë qeverinë, por ai dhe partia e tij për lirinë do të mbeten forca lëvizëse pas administratës së ardhshme. Mos harroni, unë do të jem ende kryeministër i Holandës, me mbështetjen edhe më shumë të holandezëve. Nëse jo nesër, atëherë pasnesër, sepse zëri i milionëve holandezëve duhet të dëgjohet, u shpreh Wilders. Më 14 shkurt, Wilders deklaroi se ishte i gatshëm të shqyrtonte të gjitha opsionet për të formuar një qeveri në vend që të thërriste zgjedhjet të reja. Refuzimi i disa antarëve të partisë së koalicionit për të pranuar disa nga premtimet më ekstreme të Wildersit e detyruan atë të hiqë masat antikushtetuese duke përfshirë ndalimin e xhamive, Kuranit, hijabit, si dhe një referendum për dalje nga Bashkimi Evropian. Fitoria e Partisë së Lirisë vitin e kaluar jo vetëm që tronditi politikën holandeze, por pati pasoja në të gjithë Europën, pasi Holanda është një nga antarët themelues të asaj që tani është Bashkimi Evropian.